që vërbani. 112 pas pushtimit të këtyre viseve nga ushtria serbe, Zeq Verbani ra në konflikt fizik me vojvodën zullumqar Stojan Domorovcin dhe u detyrua afër 5 vjet të emigroj në Turqi dhe në Bulgari. Në prakt përfundimit të luftës parbotërore, u kthye në vendlindje dhe bashkëvendësit prapë propozuan për kryeplak, e më vonë edhe kryetar komune. Ai me aftësi dhe zhdërvjellësi shfrytëzoi për krajën e votat e shumicës shqiptare dhe për disa vjet qëndroi në postin e kryetarit komunës, por kur nuk u pajtua me padrejtësitë që i bënte regjimi monarkist popullsisë shqiptare. Kështu në vitin 1927, kur mbreti Aleksandr Karagjorgjevic e vizitoi Gjilanin, ky me stërnipin e tij Hamdi Kurteshin nga Pozharani i bën pyetje provokative dhe kritikuan aftas politikën e ti kolonialiste me të ashtu quajtërën reforma agrare në dëm të shqiptarve autokton. Mbreti Aleksandr ishte hidhruar aq shumë sa që pa u përshëndetur e kishte lëshuar tubimin duke u drejtuar shqiptarve të pranishëm me këto fjalë: nëse nuk ju pëlqen kjo politikë, ja ku e keni Shqiprinë dhe mund të shkoni kur të doni. Deputeti atjeshëm Mikingusht i mbretit Toma Popovic u angazhua për ta zbutur incidentin dhe me ftesën e mbretit organizoi vizitën në një delegacioni prej 23 shqiptarve më të njohur nga Ana Murava, ku mori pjesë edhe Zeq Verbani. Mirpo, edhe pse u dhan shumë premtime, as pas kësaj vizite nuk ndryshoi asgjë në politikën kolonialiste të regjimit. Prandaj një vit më vonë Verbani, në emër të shqiptarve të Slatinës së Epërme, ju drejtua përsëri mbretit me një telegram protestues, në të cilin protestoi pse shqiptarve ju merreshin tokat e punueshme dhe u ndaheshin kolonistëve serb. Kjo ju zu për të madhe Zeq Verbanit si kryetar komune dhe deputet regional, dhe u morën masat e nevojshme që ky të mos zgjidhet më në këto poste, edhe përkundër mbështetjes nga popullsia shumicë shqiptare. Pas vitit 1941, kur kjo pjesë e Kosovës u pushtua nga ushtria bulgare, Zeq Verbani prapra në konflikt me ushtrinë okupuese dhe mëzi shpëtoi likuidimit dhe u detyrua që të emigroi në zonën okupuese italiane. Mirpo, kur këto vise në vitin 1943 ju bashkuan zonës okupuese italiane, ai u kthye në vendlindje. Në shtator të atij viti organizoi një rezistencë të armatosur kundër ushtrisë italiane, ku përdorën edhe bombat dhe mbeti vrar para pragut të shtëpisë. Me atë rast u vra edhe një marshal italian dhe u plagos një tjetër e disa fshatarë.